Përshëndetje. Sot kam vendosur me bë konzervimin e specave të Kuqë, pra specave të Kuqë të Ajvarit. Sot para jush kam vendosur të paraqes mënyrën se si unë bëj konzervimin e specave të Kuqë të Ajvarit. Jan këto speca që të gjithë i kemi qejf. Pasi që i kemi pastruar me ujë specat, i kemi vendosur në tepsi dhe i kemi pjekur. Pasi që janë pjekur, po duken kështu si në video. Pra specat e Kuq janë pjekur mjaft të mirë. Pasi që të piqen specat, ne vazhdojmë me hapin e tjetër e që është shumë i rëndësishëm. Të gjithë specat, sa po t'i heqim nga fura ashtu të nxehtë, do t'i vendosim në një kese, sepse kështu specat, edhe do të zbuten, edhe do të ju hiqet lëvorja më lehtë. Pastaj kesën e mbyllim dhe kështu i lajmë pak me u ftof. Pasi specat janë ftohur pak, tani vazhdojmë edhe ja heqim lëvoren pra. Sikur se në video, pra shikoni se sa lehtë po qërohen specat. Lëvorja ju hiqet shumë shpejt dhe shumë lehtë. Pastaj ja heqim bishtat, po ashtu ja heqim edhe farat. Në mënyrë e konzervimit të specave të Kuqë të Ajvarit është një traditë shumë vjeçare. Prandaj shumica nga ne edhe këtë metodë e praktikojmë me vite. Kështu nëse dëshironi që specat t'ju qëndroj të freskët, sikur se sot që i keni përgatitur, atëherë ndiqni videon deri në fund për të kuptuar se si mund t'i konzervoni specat e Kuqë dhe të mbeten me shijen që e kanë tani pra, sepse jo gjithmonë specave ju mbetet shija e njëjtë. Pra, pasi ja kemi hequr specave farat dhe bishtat, i presim në copa të vogla, ju mundeni me zgjedh format e prerjes se si do t'i bëni konzervimin. Unë po i pres kështu në pjesë më të vogla, si që po e shikoni në video. Pra, kështu do të vazhdoj me të gjithë ato speca që unë mendoj që duhet t'i konzervoj. Dhe kështu do t'i presim në pjesë të vogla, si në video. Pastaj, specat i vendosim në një tenxhere, si që po e shikoni këtu në video. Pasi kemi vendosur në tenxhere specat, tani ju shtojmë vaj. Vajen e shtoni sipas dëshirës. Pastaj specave ju shtoj edhe krip, kripën ja shtoni gjithmonë si pas shijes suaj. I përzim me lukë dhe pastaj i vendosim në zjarë. Kështu në zjarë do t'i fërgojmë për afërsisht 5 minuta deri në 10 minuta. Duke i përzier me lukë, pas 10 minutave, specat janë gati për t'u konzervuar. Pra, i heqim nga zjarri. Dhe kështu specat do të mbesin me këtë shijen që e kanë marur tani. Tash i vendosim apo i mbushim në për kavanoz, qelqi. Unë po i përdor këto kavanozët, këto që po i shikoni në video. I mbushim kavanozat me specat e përgatitur pak më herët dhe kështu do të bëjmë edhe konzervimin e specave të Kuqë. Në këtë mënyrë specat do ta ruajnë shijen që e kanë tani. Edhe pse më herët nëna tona, gjyshet tona kanë ruajtur specat e Kuqë të pjekur, i kanë shti në frezë, mirëpo gjithmonë pra kur i kemi nxjerrur nga frizi kanë marur një qfar ere dhe shijen nuk e kanë patur ashtu të njëjtë si kurse që i kemi përgatitur sot. Por në qofë se ju vendosni t'i konzervoni në këtë mënirë, besoni që në momentin e hapjes, shija nuk do t'ju ndryshoj, pra do t'a kenë të njëjtën shije, të njëjtën erë ashtu si që i kemi përgatitur sot. Është një mënirë e konzervimit të specave që përgatitet me vite pra. Edhe asnjëherë nuk ka dështuar. Pasi që kavanozët i kemi mbushur, i kemi mbyllur me kapak, tani do të bëjmë edhe mbylljen hermetike të kavanozëve.
Këtë duhet i mbyllim kavanozët hermetikisht. Këtë e bëjmë për arsye që specat të mund të ruhen për një kohë më të gjatë. Pra, në këtë formë, ne nuk kemi nevojë të shtim në frigorifer për t'i ruajtur, por do t'i ruajmë në ndonjë ambient të freskët, atje ku i mbajmë turshit apo ajvaret. Kavanozët i kam vendosur në tenxhere, kam shtuar ujë dhe po i vloj prapërsisht 10 minuta. Si në video. Pra, si që po e shikoni në video, i vlojmë për 10 minuta. Qëfar është më rëndësi të mboni mend? Gjithmonë pasi t'i heqni nga tenxhera, do t'i shtrëngoni fort edhe një herë kapakët, sepse munden me marë ajrë edhe bojnë elshoj një qëfar zëri. Prandaj, ju do t'i shtrëngoni edhe një herë fort, pastaj do t'i ktheni për mbys. Mos harroni që edhe një herë pra, t'i shtrëngoni kapakët, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Nëse kavanozi ju merr ajrë, atëherë nuk do të mbyllet hermetikisht apo nuk do të vakumohet ashtu si që duhet dhe specat munden me u prish. Pastaj, i mbulojmë me ndonjë peshqer edhe kështu i lajmë deri sa të ftohen. Pasi kavanozët të ftohen, do t'i kontrollojmë nëse kavanozët janë mbyllur hermetikisht ose jo. Këtë e bëjmë sepse ne duhet të sigurohemi që ato janë mbyllur hermetikisht, që të mos prishen. Shikone tash këtë pjesën e kapakut, se si po duket që pjesa e rrumbullaktu ku është gishti, është e fort edhe ka shku pak të poshtë. Shkundeni mirë kavanozin, nëse lëshon lëngë, atëherë edhe njëherë do të armëndosni në tenxhere dhe do të avloni. Shikone këtë pjesën e mesit, kjo ka shku të poshtë, pra, kjo do me thonë se kavanozi është vakumuar mirë. Pra, kështu, do të mbani në ndonjë ambient të freskët dhe të errët atje ku i mbani turshit. Shpresoj që me këtë video sa do pak ju kam ndihmuar. Kjo ishte edhe receta ime e radhës. Deri në recetën tjetër, mirëmbejtje.